Në fakt, zoti Drenika dua të rregujtoj që pas përfundimit të luftës, pra në vitin 1999, Kosova ka patur 8 kryeministra, ndërkohë që kanë patur mandate shumë afatshkurtër, ku ai që ka patur mandatin më të gjatë ka qenë kryeministri, ish kryeministri Hashim Thaçi. Pse ka patur këtë krizë, le të themi, mes kryeministrave apo tentativën për t'u larguar menjëherë nga mandati, menjëherë pas marrjes së këtij posti? Unë e thash, kjo ka ardhur për shkak se ndikimi ndërkombëtarëve për të vendosur jetesën e tyre ka qenë i dukshëm. Mlioni kujtoi zgjedhjet e presidentëve edhe me copa letrash në ambasador, në ambasadorin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, që pavarësisht qëllimit mirë dhe kjo nuk do të thotë fare bukë shkallësi ndaj ndihmës që amerikanët i kanë dhënë shqiptarëve këtej ndaj kufirit. Kjo do të thotë që për interesat të tyre, pra jo të Shtetit të Bashkuar, por në tërësi për interesat të ndërkombëtarëve, është dashur të qeverisen nga njerëzit që u vinë aty pas avazit. Në të vërtetë, qeverisja e Hashim Thaçit ka qenë më e qëndrueshme për gjitha rrethanat edhe psikologjike. Padyshim që ishte koha dhe meritonte që Hashim Thaçi ta mbante për periudhë, ndoshta jo aq sa gjatë sa qishte, por e meritonte për shkak të një ndjeshmërie absolute të njerëzve mbas çlirimit dhe që Liga Demokratike e Kosovës u përputh ironikisht me atë shprehjen me të hup udha në bord shtëpisë. Kjo do të thotë që Liga Demokratike e Kosovës pas largimit nga jeta të Ibrahim Rugovës nuk e gjeti më veten. Një pjesë e madhe e njerëzve të LDK-s nuk u bën mbështetës të fuqishëm të Nedxhat Daçit. Në fillim viteve 2000 ishte ndoshta më i përshtatshëm për zonën Suar Rugovën, por kjo padyshim që nuk e bën Nedxhat Daçit një njerëz shumë meritor për shkak se nuk arriti të mblidhte rreth vetes të gjithë njerëzit e partisë dhe veçanërisht udhëheqjen e lartë. E njëjta gjë ndodhi me Fatmir Sidiu, e njëjta gjë ndodhi me Isa Mustavën, e njëjta gjë ndodhi me Vjosa Osmanin. Pra LDK-ja ka qenë ngurtë që t'japte rrugën një ndryshimi edhe pse e dinte që po shkonte rakapjekti, pra kjo u pa qartë. Ndërsa faktorët që e bën Hashim Thaçi një kryeministër afatgjatë ishin aleanca që i bënte, marrëdhënia e shkëlqyer me ndërkombëtarët dhe në kohën e fundit kjo u pa, pra në zgjedhjet e fundit të ato të kësaj diele, u pa qartë që pa mungesën e Hashim Thaçit Partia Demokratike e Kosovës ka hyrë fatkeqësisht në rrugën e LDK-së.